Qendrimon të gjesh burr, Semi ka një përgjigje për ndjekësen e saj. Ishbanoria Big Brother VIP Albania, Semi Jaupaj, I ka lënë ndjekësit e saj të bëjnë pyetje këngëtares me anë të një Ask Me Question në Instagram. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Padyshim që kurioziteti ndjekësve është I madh dhe artistja është bombarduar me pyetje. Por ajo që ka tërhequr më shumë vëmendje është njëra që lidhet me martesën. A ke ndërmend të qesh burr se shoqit e tua janë me fëmijë tani? Ka shkruar një ndjekës. Temi nga ana tjetër është kthyer me sportivitet. Heshtje, jo nuk mundem, për momentin fokusi është vetëm tek muzika. Urime shoqeve me qëra fjala, ka thënë ajo.